ju dini fare mirë se trajtimi kërkon disa element bazë. I pari që tashmë e kanë mësuar të mdhenjën vegjet është testimi, ku Shqipëria vazhdon të jetë vendi me testimet më të ulta në Europë. Dhe ka qenë kjo neglizhencë, pavarësisht kjo papërgjegjshmëri, pavarësisht prej thirrjeve të vazhdueshme edhe nga mjekët, edhe nga ekspertët, edhe nga ne si opozit, që ka sjell këtë situatë ku vazhdon pozitiviteti të jetë mbi 30% i testimeve, ndërkohë që norma e OBSH-s është 10%. E dyta është trajtimi ambulator, sepse një pjesë e madhe e njerëzve ka nevojë për trajtim ambulator. Trajtimi ambulator deri para 2 muaj, siç e dini ju, s'kishte as protokoll të unifikuar. Ndërkohë që çmimet për trajtimin ambulator ishin të papërballueshme nga familjet mesatare shqiptare, sepse ishin të barabarta si mesatare me të ardhurat një vjeçare të një familje. Dhe prandaj është kërkuar prej fillimit nga unë, nga Partia Demokratike, nga ekspertët, rimbursimi plot dhe i vërtet i kostos së banave që duhet të blejnë familjet shqiptare për të trajtuar pacientët, të afërmit e tyre që janë smurë me Covid. Dhe sot ky problem është thelluar dhe më shumë. Ndërkohë që kemi një vendim shumë të vonuar të qeverisë, që jep një shumë të papërfillshme në raport me shpenzimet dhe një burokraci të tepërt se si mund bëhen këto rimbursime. Problemi tret janë spitalet vetë. Spitalet janë papajisura. Dhe kur themi papajisura, elementi kyç i spitalit është personeli. Janë mjekët, janë infermierët. Si mund të flasësh për spitale rajonale kur ti nuk e personelin për të punë? Se kjo është një pandemi e cila kërkon fund-fundit një smundje që kërkon një trajnim edhe të mjekëve që kanë vite praktik, por që nuk janë të fushës. Nuk mund të hapen në spitalet rajonale thjesht dhe vetëm duke patur shtretër, se nuk janë hotele, duke të pajisjet, duke filluar me pajisjet mbrojtëse, që Trevori e përmendi, dhe që unë e di fare mirë se të gjitha takimet me mjekët, me infermierët më thënë që ne nuk kemi pajisje mbrojtëse, nuk kemi mjaftueshëm pajisje mbrojtëse. Nuk janë marrë masat as për të mbrojtur mjekët dhe infermierët. Dhe kjo është një dështim i qeverisjes. Dakor, na kapi muaj i parë pa përgatitur. Që atëherë duhet ishin marrë masat? Që atëherë kërkuam që të bënin masat? Po muaj i dytë, muaj i tretë, muaj i katërt, e gjithë vera, para valës dytë. Dhe në fund fare bëj një prokurim para disa javësh, ku dha aty, siç e keni parë, në vend që të kenë për qëllim kryesor të blejnë pajisjet për mjekët, qëllimi kryesor është për të rritur çmimin e tenderit. Tenderi është fituar me, si më thënë, me 1 lek dhe pastaj ka përfunduar e ka marrë dikush që ofron 5 herë më shumë çmim, 5 lek. Po nuk është 1 lek 5 lek, bëhet fjalë për miliona euro. Pra mungesa mjekëve, mungesa personelit shëndetësor të trajnuar në tërësi, mungesa pajisjeve. Pajisjeve bazë, duke filluar nga pajisjet mbrojtëse. Nga aftësia për të oksigjenuar pacientët.